Është një fjalë që përdoret aq shumë, mo, sa. Do bëjmë një libër për këtë. Sa serioz është bërë kur shkruan. Oh, kjo është e lezetshme. Se çfarë është gjithë? A e patën mend ti ajo? A, për zotin po. E lezetshme? E që qeshim ne gjithmonë. Qeshim me këtë. Ja, pa prit, prit, mos e ndihmo. Ma përdorni mua këtë fjalën Ja, gjithmonë? të lutem, mos e je je të ndihmu shumë. Është veprim. Zemra. A, është veprim. Ma jep pak i duhan? Është veprim që bëjmë ne. Do me thënë, një Ja, sekundë. qafë që aty je të ndihmu shumë. Le, le të flasë se kjo ka gjatë mirë që flet. Kategori direkt ne, po prit ta gjej kategorinë. Atë po të them pra. Çka kishit thënë? Qa është kjo strategji? Jo çik, jo çik. Është i tip strategjie Kjo pak pse kjo. ke nis kaq keq? Qa? Do me thënë Sa është budall. epitet. Pse është budalla i? Epitet është. Ja po dem. O Lori, është mirë kjo Prit, fjala? prit, apo vetëm ti është shtoj dhe gjë, më qafsh. Ma jep çik. Edhe pak ti shtoj dhe gjë? Jo, Lori, nuk e Prit. pëlqen këtë fjalën hiç. Jo, jo, s'ka lidhje, nuk është e keqe për zotin. Nuk është e Se di keqe. çfarë mo, do po nuk thotë. është e keqe më. Pse pak the? Qa kategorie ka kjo? Ka kafsh? Ka një të kafsh? Deformove? Si e Jo, bërë? jo. Jo. Thjesht e plotësova. E deformove? Ah. Ndrove kuptimin? Jo, jo. Okej. Thjesht e plotësova se është pak a Ape shumë, babi. është pak a shumë si fjali. Është fjali. Si fjali më? Është fjali se ka dhe dy fjalë brenda. Është fjali dhe Ka dy përdoret. fjalë brenda. Është fjali dhe përdoret shpesh në shtëpi, shpesh. A mo. është fjali kështu? Do Shumë e me keni vogël. ke shkruajt, do me bën një tekst këngë këtu ti? Ja, Është fjali shumë e shkurtër. Jo, jo. Është që e përdorim gjithmonë ne ne qeshim. E përdorim sidomos në çunët. Jozi, Ka shi unë, vajzave Kelli. përdorni apo njëri Jo, tjetrit? ka shi vetes. Po Edhe vetë njëri le tjetrit. ta lëm flasin këtë se. Kaq, Atëherë. po. Nga lezeti. Se gjen boll. Prit tani, kjo, kjo fjalë është epitet. Jo. Jo, Ka jo. lidhje Po, me po, ndonjë epitet send, është, me epitet është. ndonjë objekt, me Është ndonjë epitet. Epiteti një veprimi. Kafsh. Epitet Jo. veprimi. Epitet. Atëherë. Okej, e përdorni ju këtu në shtëpi. Po. Ndaj vetes tuaj, Ndaj njëri tjetrit, po është, po, ndaj njëri tjetrit. ndaj Po njëri mos t'japim tjetrit. shumë shpjegim aman. Sa e Po prit bukur. pra. Ë ka kontekst negativ Jo, ndaj jo. njëri tjetrit, Jo. ofendues Jo, pra, jo. Kur një. Jo. Kur një. Ka të bëjë me karakterin tuaj kur e përdorni? Ka të bëjë Ka të me bëjë çik. karakterin. Me një ves. Me i vend. Qa qa kanë qef, qa se kanë qef. A, këto që stërvitet që bëni, Jo. muskuj e Pak a gjëra. shumë. Stërvisim gjë tjetër. Kot. Jo, jo. Jo, jo, s'ke lidhje.